Zhblokimi i punës së Parlamentit shqiptar me pjesëmarrjen e opozitës në punimet kuvendore dhe nisja e sesionit të ri parlamentar po vënë në lëvizje edhe partnerët tanë ndërkombëtar, me qëllimin inkurajimin e aktorëve politik në vend që të punojnë së bashku për realizimin e reformave integruese të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Pritet të vizitojnë këtë të hënë Shqiprin, Ministri Ashtëm Idalis Franko Fratini dhe Ministri Ashtëm i Grishis Stavros Lambirinidis. Kjo është bërë publike nga zyre shtypit e bashkimit e Europian, ku thuët se qëdhimi vizitës e dy kreve të diplomacisë italiane dhe greke do të jenë reformat e ndërmara në klasa politike për procesin e integrimit të vëndit në familjen e madhe europiane. Mëtej një njëftim bët publik se në vizitën një ditore në vëndin tonë, Ministri Fratini dhe Lambrinidis do të takohen me Presidentin e Republikës Bamir Topi, Kryeministrin Sali Berisha, Zëvëndës Kryeministrin dhe Ministrin e Punve të Ashmet Bonat Gjinasto dhe Kryetarën e Partis Socialiste e Dirama. Ndërko në përfundim të takimeve të dy ministrat e vëndeve fëqin prite që të jabi një konferencë të hapur për mediat, por si që bëtë e ditur nga zyra e shtypit e bashkimit në Europian në vëndin tonë, nuk do të pranohen pyetje i ashtë qëllimit të vizitës së kreve të diplomacis italiane dhe greke, pra që është jesë indegrimit të Shqipëris. Kjo vjen edhe pas deklaratës që ministri ashtëm grek bëjë në Prishtinë pak ditë më parë ku kërkoj nga autoritetet shqiptare që marvesha e ujrave në nërmjet dhe greqis duhet të zbatohet.